Γάινι φλουτουρί, ποεζίνγα Ηρακλή Λευτέρη. Γάινι φλουτουρί, μιαμ κτου. Natyrisht, këtu nuk erdha të fle. Jam nisur për të vajtur aty në destinacionin ku flatra do të lë. Nuk fluturova pa qëllim, ndoshta fillimisht u ënda kot. Mos vallë që e programuar ky udhtim, tani të jem ky që jam sot. Me sëreve u fsheva shumë kohë. Vidhja reze të këtu këse doja drit, e ndesh a i tulatur si një zog, duke fluturuar, dua të iki një dit. Vidhja reze djeli, drit, hëne, nga deti e qeli vidhja kaltërsi, të gjelbërën e vidhja në rivade, në shpirtin tim ta kem këtë pasuri. Dikur do desha të lije një thesarë, nuk dua prona, vila, male gjë, ta kenë më let në ndarje të trashëgimtarët, një shpirt, thesar, dua të lë. Ashtu i let, i bardh, ky shpirt i bukur, të endet në mes njerëzve jetë e motë, të fluturoi, si që fluturon një flutur, kur trupi im, zdo tjetë më në këtë botë.